ABC News Pikal, dritarja online e liderit shqiptar të informimit. Lajmet më të fundit në ABC News me ngjarjet dhe zhvillimet nga aktualiteti, politika, rajoni, bota, sporti dhe kultura, vijnë tek ju vetëm me një klikim. Shkarkoni në telefonin tuaj aplikacionin ABC News Pikal për të informuar në kohë reale. Videot e kronikave dhe emisioneve të ABC News i gjeni edhe në kanalin ton zyrtar në YouTube. Për më shumë interaktivitet, vijnë tek ju edhe nëpërmjet rrjeteve sociale. ABC News Pikal, zgjedhja e vetme për lajmet të verifikuara.